Një fest beqarie kthehet në tragedi humbjetën 22 vjeçaria nga Kumanova. Një fest beqarie vajzave ka përfunduar me fatalitet për një 22 vjeçare nga Kumanova në Maqedoninë e Veriut. Erja po festonte me shoqet e saj në pishinën e një hoteli në Shkup dhe ka humbur jetën pasi ka rënë në kontakt me rrymën elektrike. Ngjarjen e ka konfirmuar për mediat Ministria e Brendshme Maqedonase. Në datën 22 korrik 2022, 11 minuta pas mesnate, në stacionin policor në Shkup u denoncua në objektin hotelerik, konkretisht Hotel Bushi, ka vdekur 22 vjeçaria me inicialet LS nga Kumanova, thuhet në njoftim. 22 vjeçaria sapo ka dal nga pishina ka marr telefonin e saj, i cili ka qenë në proces karikimi. E reja ka rënë në kontakt me rrymën elektrike e përpasoi ka humbur jetën. Kjo është vajza që ka ndruar jetë në Hotel Bushi. Ajo shkoi atje për festën e saj të beqarisë, e cila përfundoi me tragedi. Lindita ishte 22 vjeç dhe jetonte në fshatin Goshincë.